presencës e Gjakovës i u gzuan të premtes për dy arsye. E para është e kryeministrimet më herët e zakonisht. Gëzimi i dytë ka të bëjë me vizitën e kryeministrit shqiptar Sali Berisha. Gjakovaret po evitojnë me çfarë po mundën shiun për të takuar me kryeministrin shqiptar. Bile atmosfera është e tillë edhe në sallën e kuvendit komunal. Këtu Berisha po thotë se shqiptarët duhet të punojnë në qëllimet e tyre. Të vendosur të punojnë çdo ditë, çdo javë, çdo muaj për bashkimin tonë në të gjitha vlerat e mëdha të kombit dhe të Europës. Nderimi për të është i madh. E kurë ndërua nga Gjakovaret, Berisha u aktheu. A i mori pjesë në zbulimin e lapidarit të dëshmorit Ali Ibër Nezaj. I pari qeverisë shqiptare u falenderua edhe nga presidentja. Gjakovaret i u gëzuan kësaj ngjarje patriotike që po ndodh në qytetin e tyre. Mirë, kamerë pakshi, po mirë zot.